Në këto 300 ditë është të paktën dufishuar numri i azil kërkuesve shqiptar në vëndet e bashkimit Europian, një tregues i humbjes së shpresës. Edi Rama qëndron sot pas 300 ditëve në krye të mashtrimeve për shpërblimin financiar të ish të përndjekurve politik. Varfëria është ullur këmkryq. Kaos me skemën e pensioneve dhe personat me aftësi të kufizuar çdo ditë më shumë po marrin me vonesë pagesën e papunësisë. Të gjitha këto mëkate nuk shlyhen dot me një rrëfim suksesi imagjinar.